Sunt sicur să pași în școală. Și că ești? Ici. Si ești neac. Ici mă să put. Ce te băi? Să dași un zonț e pedagog. Găzuor vitnerii. Eu uroi succes în școală, ne pun, ne ier, știu doi zemra. Dă-s-o. Erda păr tu. Sem drejtë nuk përmbesohet, e? Përse? Ti e di, unë jam ndryshe. Si ndryshe? Si jam nga ta shëmbullorët. Do t'ish më mirë të valzoje me ndonjë prej tyre. Unë nuk të mora këtë. Ti se si ke ndryshuar. Ke qef se dukesh original. E pse tallesh? Të bëtojmë që nuk tallë. Po ti qëka të? Ishë më zi. Cili është këmë më ta? Një shokë më të. Po, më shkele këmë. Më falë, po dashë. Besa, pëse s'kërte? Jo, thuam njërë pëse jam original. I pash në të të tua, kimia dhe fizika pa kalushëm, historia dhe letërsia të të. Se, po që pun kishe ti me notat e mija? Nuk bëra më në qitë keqë. Falem dhe. Ej, vazhdimi tjetër se e lam bisedën për gjysëm, e? Mirë. Hajde, mbrëti, mbrëmjes, hajde. I the gjenë nënës? Jo. Do të vionë vetë të bisede me ta. Atë nuk duhet të këshitë vëtuar. Me sigurit do të bëjnë i shërë që do të najprishim bëmje. Unë e porosita i të ketë kujdes pas e saj këndavi. Po më përqen, kërceve bukër me advajzën, e? Qëke qëtu? Së më duke shmi? Masë gjithë. Ja, më duke nga stadiume, bëndoj në njërën e matarë. E? Mirë, mirë. Kam di shka për tëmë. Masë rikështu, u bëmë i shka. E? Gjo s'pa i, duke njërë më vonë, masë e marëm shpejtë. E? Dhe për dhikë. Që të dy pa shans. Kemi marrë vërsi për të të ndreqim. Me gjithse fyre që i bërë mësuse Zhanit ishte papranueshëm. Në milejot një të rrisit ty të karikaturoj mësusen e ti. Ne do të bëjmë që mos që ti të mësosh të sillesh në shoqëri. Të fitosh disa shprej elementare të edukatës. Cili? Ti je një idiot. Ashtu? Po ti na falendërove atë ditë mbledhje që të ta mdorëm. Do me thënë për këtë ikin që të bëm. E za duke ti akoma pas ke nevoj për mbledhje të tjera arvëlla.
pas ke pyrë duhan. Jo. Në base a shumë duk mua. Qa kishe për të më thënë? Mësojmë bashkë. Si në të dy? Po e kam sinqerisht. Më shirë për të rëzuarit. Beso më për flasë seriosisht. Në njemi që fëmi bashkë. Shtë duhet i apështë e lashe vetës kotë. Po ti e di që unë matematikën dhe fizikën i kam mirë. Kushtë të lehen të fjështë të tjertim, ha? That's good, yes. Hypa lapa. Ja. Qa shokë është jemi, ma. Zbëm do të njëri u një hapë me ju, i jo të bëj një punë me leverdi. Se bëj mërdjarëm ke hyrë në zëmër, ba. Kritik në mbledhjen e organizatës. Ndërsa, përsa i përket incidentin e mbrëmshëm, fajtor nuk isha i. Mjaftë më me autokritikat e tia. Një minutë, lutem. Çmasa propozoni? Një njeri që bën karikatura të tilla. Që pin duhan, që pin alkol, që rrihet me shokët, që shkon dobët me mësime, që është këshilluar dhe paralajmëruar disa herë nga ne këtu, nuk mund ta kuptoj se si mund të qëndrojë ende në këtë shkollë. Unë propozoj përjashtimin e tij nga shkolla. Më lejoni, ju lutem, të them se jam një mendje me ato që tha shoqja Zhani. Veprimet e besimit janë të rënda. Bile do të thonja të dënushme. Mirë për shdoj bëjmë me të. Ti bim shkurt, të përjashtem nga shkolla, apo të bëjmë një punë më intensive me të. Ju e dini se i kalon një situatë të rëndë edhe në shtëpi. Urdhrone. Erdha për besimin. Mosu shqetësoni. Nga shkolla. Pse e vendos që ti japim dorën edhe një herë? Gëzuar. Faleminderit. Nuk e kuptoj ç'po ngjet me të. Ju keni të drejtë, profesor. Kote fundit është mbyllur në vetvete. E pyes, i flas, nuk më përgjigjet. Ju e dini që ai nuk e ka dhe aq të lehtë në këtë shtëpi. Kjo është fatkeqësia. Ngrofsinë familjare që nuk e gjen këtu, do ta kërkoj diku tjetër. Mos harroni se është në moshën më kritike. Unë jam nën. Dhe do bëj ç'është e mundur. A i ju dënë shumë. Ju që mënë. Ju dënë më shumë nga të gjithë. Natën e mirë. Natën e mirë, faleminderit. Po të të bjerë kueke. Tani të të bjerë. Ashtu, ha? Se s'dua që bredë rrugëve. Ahmet, më mire lëmë të bisedë. Sigurisht. Gjithmonë do ta marrësh në mbrojtje rrugaqin tënd. Ahmet,
Ma i është rrugaqe dhe shkuar rrugaqet. Lutem shumë ule zëri se po në të gjoni dhe komëshin. Njeri që së mëson, që pindu han, që bën po shërësia në shgoll. E doja të Ahmet. Kur? Atere kur më doja dhe mua. E diti se mund më prishe dhe thmit e mijaj? Po këta janë edhe thmit. Jo, jo, se shashtu. E sho, gjeti bën më shumë për të. Mos, mora Ahmet. Hajde. Erdhe bukurosh, në? Të mori uria. Hajde, ushqiu, ushqiu. Ushqiu, se punon Ahmeti për ty. Falemderit, po. Nuk kam edhe pensionin e ti medit. Shvar pensioni mor hartë. Mor e bandit. Ku vete? Qfar do? Qfar e mërdojnë? Ahmet! Qfar thua, morit? Dhe ti qanoj! Kuptoj pas kesh ban. Do ta kesh atë vështirë sa të marrë shkollën, pastaj. Ti tani je goxha djalë. Po të las hapur si burri burri. Më kupton? Po e dëgjoj. Ti e di. Unë edhe lekët e pensionit i kam dërguar rregullisht. Dhe përpiqem të të bledhen e rrëmë se e shoh se ke nevojë. Por ama dhe ti duhet më kuptosh drejt. Fol më hapur. Hapër për të lasë. Shiko këtu. Çdo afrimi joni të këtë mitë në familje ka ndikuar për keqë. Gjelozije, keqë kuptimi, tjera si këto. Ty të një e i mënë qërë dhe i kupton vetë të gjëra. Dërë. Asë vetë nuk e ti pse erdhët e këty. Asë i shtyrë nga dëshuria për babanë. Beso! Dëgjom! Nuk duha të dëgjojma. Beso! Më vjen keq që ke lënë në tim. Besto! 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 Gazi, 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 bulja, bulja. Poi fa così, poi. Ma poi vengiro. Vengiro, fa così.
Spaj, çfarë kishe për të më thënë? Asnjë gjë më rëndësi. Po në vogël fare. Tu edhe qo një pagot fejvorë si me në tjera. Bëndot? Po si? Vetëm se është puna e shkollës edhe shpis. Fundin në shpi po them që isha nga babaj. Sa për shkollën një ditë është ajo. Të punon mundja qera ta, eh? Do kisha qef të shkoja vetë, po s'kam që bëja saj plakës. S'ma do fare dhe të fejorën time. Edhe nuk e prish dot. A është pago e madhe? Ja. Një dhurat e vogël për të lindesh. Meri. Jo, jo, nuk i marë. Meri. Po lëri të një? Meri, të duha në do meri. Hapeni. Cili je ti, Mordial? Jam një mik i Spajut, kërkoj bukurien. Ashtu? Hajde. Hyr, brenda. Një mik i Spahiut. Ka ardhur për ty. Ja erdha. Qënë ka i ri, moj aldës? Këto i keni nga Spaju. Faleminderit. Qa ka këtu? Riri. Edhe ti, Mordial?
Pse s'erdhe ashtu? Ashtu ndodhi. Të pritet dhe mas ditët më sanë. Pse s'erdhe? Po ti qëfar ke këshu? Asi. Qëfar të ndodhur? I që asje. Ti sigur e prishur në fityr. Asja shu të duke të. E ngritët? Ishte e pregatitur mirë. Ashtu. Duhet madhën tension. Vazhdimisht duhet bërë pyetje frontale. S'kemi pun tjetër, ne vetëm të merrim me besimin. E po, kjo është puna jonë. Besa. Qa? Shikot që mrekullit. Një të rënda fil. Besim. Fali minut. Prit, prit. Po prit, kush ka? Ja. Faleminderit. Po kjo? I qa zhjem, një borgjë vogël për të rënda filin. Po besa e largohemi se për ne për fletë. Besa, jam shumë e gëzuar sa. Pse kështu? Më ka gëzuar teta që more ti. Desha të ngrisha dhe në fizikë. A i këthejmi nga kjo rruga të fej. Pse kështu? Cili është kjo? Nësë është kjo e tipi mbrëmjes? Besa, ti pra vazhdo në shoqërohesh me ta? Tjeshe, unë kam shumë të këqija. Nuk është fjala thjesht vetëm për një cigare. Po mirë, që të shtynë ty të merresh me mua? Mendimi që kam për ty. Cili? Asë vetë nuk e di. Ti në thelbje njëri i mirë. Qëfar ke? Ku të dyun? Se si më duket? As kush nuk ka folur në këtë mënyrë me mua. Të keqen. Mirë dita, mama. Mirë dita, Gjani, mami. Si kalove sot, mirë? Mirë, po ti si e kalove. Shkemi në interes. Shumë mirë. Shke kështu që e ka që gëzuar, e? Si është puna? Mama, ti e njatë shokun që mësoj unë. Besimin? Po ta, mama i. Po. Sot a ju ngrit në fizik dhe mori notën 8. Tek Gjani? Po ta mësuse Gjani. Unë mund do gjela. A motër e dashë, mos ke ndërmendi mësosh ati tipje dhe gjërot? Që fletë këshu, Petrit? A pëton të bësh gazi i botës? Petrit, a ishtë një shok klasi që mësojnë bashk? A ishtë një hort, njërë ku i ti që punon të kënepa i të zitë ullirë, më ta, bile ka të borë dhe nga shpia. Nuk është ashtu, pikër ishtë a ishtë fajtor për gjithë në jasërë. Mi, po që sot të tutje s'do shohë ma në të, more vesh! Petrit, s'të vjetë tur, s'të vjetë. Atere mos qaj kok. Nja këzua. Po qesh mor djallë. Po qesh mor qesh. Rije tonë, rije tonë.
Sa djali mirë, gjerë. Më qelë, më qelë. Po t'i shpate. Shefi e tusis. Kë është një kyqe. Faleminderit. Gëzuar. Pe. Është i laqë. Ti pëse s'pi? Nuk ndihem, nuk ndihem mirë. Erdhë zonjusha. Do paguani? Do paguaj. Sa bëj? Sa bëj? 78. Hajtë. No, merit tonë. Qa? Merit tonë më shumë, djallë. Merit tonë më shumë. Jo, asa djallë vjeri. Këteo, pa jo, më bëmë këteo. Jo, jo, jo. Mirë, mirë. Dize, eci më mirë në këmë, se kemi pyrë shumë, svej. A shpazuar gollim e vjallë e jipë? Uff, oba! Ha, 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 ha! Thank you.
Këto vësendet e vjetur. Ti bashkë me mua kështu për njëri me motor. Dhe mos harro se je shoqëruar kaq kohë me mua. Këto nuk duhet t'i harrosh të gjitha. Ke marrë kaq e kaq para nga unë. Lerm! Edhe koti penal në dënon të dyve një lojë. Lerm! Ashtu. Dua të tregoj! Dua të tregoj! Jeta vazhdojnë mërdja. Mos ke frikë, asi që zë në ndodhi. Ti do të vazhdoj shkollën regullisht, ashtu si kurse dhe unë punë dhe mija. Ki besim të eksoj jo. O ju, a po mas keni shkuar? Po. Hajde, o thash njërë do të bëj vetë pas të rinë. Ka fajn ajo, që drejgjin ke i takohesh me atë tipi. Prap të kishin par duke pirë. Më lërë qëtë, mos më bezdis më. Do të bezdis deri sa të mos nga gjesh më. Ne jemi shok bashk. Kemi ardhur për besimin. Ky djalë është sekretar i rinis. Shkun keni me mua marr vëlla, shtrekin keni që jemi një qepër kështu. Pak halle të lashe tjera kam. Ai sot ishte shumë i tronditur. Nuk më duhet fare mua, tronditet apo s'tronditet ai. Plasa marr vëlla me këtë njeri. E di çdoj. Ai do dru. Druri i vjehakut atij. Ju jeni prind. Dhe e keni nimuar. Por ne mendojmë se duhet bënë më shumë për të. Po ju ç'të bëni ju? Zhdetyrë keni ju, Gjanëm. Të rinjë të bëni se hirë, se për fjallë jeni të vetë mi t'ju. Ne jemi shumë të shqetsuar. Po ju mos ja veni fajnë shkollës. Për zhëve prim të ti, jeni përgjejë së dhe ju. Ashtu? Do me dhëna i të mëzi hetën mua dhe u të përgjigjen për të. Edhe të gjoni këtu, për të qështë e zduat më shqetsoni më. Aj, miru pafshim se kam punë. Kur me nesi dhe të kështu, kush e di si janë zinë jetën besimi? Apo jo, profesor? Se është pa faja, zbesimi. Ne në tha që nuk do shkonte më me atë njëri, nga në tjetë vetën shpi i deur. Po mirë, profesor, po Ahmeti, pse sillet ka qkeq me të? Sepse e i e quen besimin njëri të huaj,
Një pengesë marrëdhënë me shoqën. Kjo që dihet në fillim, që kur ata u lidhën. Këtu ka të bëhet dhe karakteri, formimi i Ahmetit. Vetëm se duhet ta duash njeriu, ta qortosh kur ai gabon, por edhe tani mosh, t'i japësh dorën që të përsosë. Janë pikrisht ato vargjet që na keni mësuar ju, profesor. Ashtu si pika e gryen gurin jo me forcë, por duke i rënë pa pushim. Ashtu edhe njeriu bëhet i ditur jo me forcë, veç me mësim. Besimi. Lerët vi vetë. Beso! Fjallën se nuk do të pinje me cigare, se nuk do të shoqërohesh më me atë nga pjetori e në pjetore. Unë kur se kam vënë dyshim fjallën tënde, por ti na paske gënjur. Profesor. Çfarë, profesor? Të të vitë turpë. Nuk e di, e më kupton. Ju vetë jeni njëri ndershëm, punëtor. Vetëm se ndaj ti duhet të tregoni më shumë ngrohtësi. Mos u shqetësoni për asgjë. Jo. Ne mund të takohemi përsëri dhe të bisedojmë. E di si, puna është që ne të gjithë së bashku të përpiqemi për ta vënë rrugë të drejtë. Mirë, faleminderit shumë. Gjithë të mirat. Bërët, bukuroshi, aja kumbla dhe mua mpijen dhëmët. Më të jërën drejtori, më të jërën dhe në polici. Në polici? Djerë në të të shkollës, u shtak shirat ka mund qënë. Mos falë shumë, more burë. Më qanë kokën, më qanë. Mos është turpë për bëjmë i kanë si botës. Kus të vjen turpë të për rukacit të të fliqën? Mos më rëmet, mos kështu dhe ty se më lodhe. Erë, bukurosh, bëhaj, afro, qke bërdi? Me kësho që dodhesh? Qërë të rukacit që prej rrugve? Po se prek t'jani, po shpem! Poj, mëre! Kam jetë të tërë që s'kam patur punë me policinë, që kam jetuar me tjerësën time të balit, dhe tani u dasha të shkretje për shkakun tërë. Kumë në mërë qërë! Lëshu tërë! A të regomi gjepet. Zirë gjepet. Qërë shkjo? Me shikon mëj, ta u shkjej! Ta mbaj edhe me cikare të pësëshin! Ma nuk mu shkjën ti. Mos! Tu e shti qke dërë që më thirën polisin të. Mos, a me plusho t'jallin, po përsh! Mos, që fek t'jallin, po përsh! Kënë këtë me të? Ashtu e ka malë? Nuk është.
dhe mos e përpjasë të kërkuar. Hajde u shpejt. Beso. O Beso. Nuk është, edhe nuk ka për të qënë më kur. Po ku është? Iku. Do t'jetojmë në fund edhe Ahmetit ditë të bardha me fëmijët e ti. Vja tjeta. Atë, e kishin thirrur polici. Pa kërëndësi ka kjo. Bukurien e kanë arrestuar. Edhe i kanë bërë kontrol në shtëpisë. Mi s'pa i qëdo me... Ma hasë më lori fjallët. Kajtë hecë. Po veni. Po shtë duke të moj, aman më që të duhet. Ori, dy gjo këtu. Dy gjonë, nuk vure me në t'ka vëta ti. Nuk u shpëton gjë këtyre, ore. Po vlirë, me në të thonë. Dërë më, po mirë, moj, mirë. Mjaftë. Dy gjonë. A me vekt. Po mirë, pa. Nuk po vlenë. Nuk po vlenë rahat të mërë frëzë. Ule më zërin, ule më zërin se më shkatë robin. As të vtesh nuk po vlenë rahat këta! Kale, u fitur! Qikur më kanë arrestuar, papan? Dëgjo këtu. Duhet urgentisht të shtukim disa gjëra që të mos kanë asë një provë për ne. Që ndrej dhe nuk ardhë. Natë në mirë. Natë në mirë. Emër të popullit jeni të arrestuar. Merin. Grontare. Tu. Ariana Dune. Tu. Besim Lame. Tu. Besnik Mato. Tu. Bora Lilo. Tu. Ben Shkurt. Tu.
inspektor. Jam edhe vet. Pavarësisht se është spahiu ai që më futi në këtë rrugë, unë u tregova i dopt. Meritoj të shkimin më të rënd nga trupi i gjykuës. Nuk them dot se shokët nuk më kanë qëndruar pranë. Ata më kanë këshilluar vazhdimisht, veçanërisht profesor Mirashi. Ai më ka këshilluar e ndihmuar vazhdimisht. Fatkeqësia ime është se unë nuk u tregova i sinqert me shokët. Po të kisha bërë këtë, nuk do t'isha sot këtu. Pa im është se unë u lidhëm me një të deklasuar. Në vënd që dëgjoja shokët e mi, thank you.
pse s'lej më rove, Opir. A kishe lek me vetë? Kisha. Hajtë këtë i mami. Po që pojë një vëllë? Hajtë këtë. O mami, papi një në ka thënë që nuk kemi vëllë. Pa ty e pi besu nga një pako juve tani. Ashtë. Mere ti gëndi. Ashtë. Edhe. Opa! Bat. Hajde, uđi. Uljeme se. Gzura. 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 Je rritur t'ke qenë. Po ti këtë dorish? Në tri disa ditë, sa të qmallë. Pase do vetë të gjenë i punë. Nuk do t'ju shqetësojmë. Së ta njeri, he? Shkishe. Kam ardhur për punë. Ka i shkres nga zyre punës? Po, si urdo. Asir. Sa shkollë ke? 11 klasë. Ti nga zanat i salatorit? Po, kam të tretën. Ku ke punuar më përpara? Nuk kam qenë punë. Po, tëri. Ku ke mësuar zanatin i salatorit? Në burë. Mund të vish nesër?
Më duhet ti kam një punë komitet. Ha? Hajt, miru pafsh. Miru pafsh. Alo, shu, ku sa? Zeneli? Zeneli jam. Po, po, Zeneli. Qfar kishë? Po, unë vërtet ju kam kërkuar fuqi punëtore, po jo njerëz do si dama, të dal nga burgu. Pse flet kështu? Po, sepse ju e dini, këtu është një kantier i rëndësishëm, dhe jo çdo njeri mund të punoj këtu. Qa jeni një vend tjetër, shoku i sa? Dëgjoj, Zeneli. Ne e dim se që kolektiv jeni ju, pra ne dhe vendosëm të asedhim të kju. A i beri një gabim në jetë, dhe për këtë si mendon, ta flakim te? Nuk është puna aty, shoku i sa, por... Zeneli duhet të jesë sa ma i gjerë, ti kuptosh ma thedhët sa gjera. D'akord? Mirë, mirë. Kam hallin e punës, shoku Thanas. Po, unë bisedova me. Nëse ti mos u shqetëson. E di çka ti. Hapsyt na gjen ndonjë vajzë të mirë tani, ha? A bëjmë çka ti? Mirë. Se kushe, ti vete thes, apo ke dal nga burg. Ne këtu jemi një kantier i rëndësishëm, rëndhe puno mirë, vej gishtin kokës, dhe mëse drit bishti, ha? Mirë. Do t'i apësha zemit, do fillesh punën. Mirë. Ajë thunë në bardhë. Faleminderit, ditë në mirë. Ditë në mirë. Falni. A dini që ku është shoku Azem? Ja te keke atje, po punon. Faleminderit. Shoku Azem. O shoku Azem. Një minutë, lutem. Ha, ç'kishe? Më kanë dërguar të punoj këtu te kjo. Më dha shefi këtë letër për ty. Do të fillosh që sot. Mirë. E po mirë atë. Shko në magazin të rriq pajisje. Do të vi dhe unë aty. Faleminderit. Ditë e mirë. O, Murat! Urdhëno! Ku vajtja i djalin? Nga hoteli, baj. O, Anze! Urdhë. A ishte për te ta jo që t'gjova për te? Po, si shfar? Jo, po, mu duk djali mirë, pra ndaj thash. Po, dime. Këtu më caktuan. Meri ropa dhe e me mua. Kam një vënd bosh në dhomën time.
ju beqarin? Po. Dize. Faleminderit. Do të qëndrosh këtu sonde, apo do të ikësh në shtëpi? Po, do vete të marrë plaçka ti. Pasaj ti të rëgoj dhe nënës. Shumë mirë dhe bësh. Jo. Për çdo hallë që të kesh, do të më thuash mua. Dakor? Dakor. Po ju ku jeni? Po më ka folur Isai dhe Thanasi dhe të gjemjes tuaj. Ti shtroju punës e më ka gjithë tënë. Mërë vesh. Ti ikë më tani. Duket se besimi ai shoku i klasës. Ata që i kishim shok nuk të kujtohet. Pas ka ikur. Pas ka ikur. Lenare, adër ti. Lena, ku shkon t'i shokin? Ja, një minut, se kërkoj një shokun tim aty. Ashtë ndaluar. Cini kërkoni? I besim shkëmbi, po e një unë edhe jetë. Ja, i lemroj unë, prit aty. Kush më kërkoj? Ja, ja, dje. A, profesor. Një minut, po deshë. Dërimet e mija, profesor.
Si, nuk po mje. Nuk po kujtosh. Ta preskoj unë kujtesin. Monsieur Brahush, shoku i burgut. Kanë thënë se ke bërë kthesë. Je futur studimeve. Je përveshur hekurave. Shumë mirë po bën. Po përpiqem të shlyej gabimet e mia. Ai, jo profesor. Të rrenë nënje. Edhe mua më janë vardisur shumë. Po pra ushje din se çdo të thotë pishti qenin. Ja ka pirë lëngu njëtës bravushi, profesor. Bishti qenit është i shtrambër. Dhe atë sa do që të tërhegji? E, prap i shtrambër në betet, ha? Që dhe puna jote? Deri sa ke qenë njëheri të nuar, deri në varë, bishti qenit do më betesh. Shporu. Maskara! Largohu që këtej! Shporu të thash! Mirë këtër, po të erdi prapë, më thuaj të mu. Shoku Azem, do mjabës dhe një leje? E kam vërdisë sot. Edhe dhe jo, tani do vete ta marrë, mu mbush mëndja top. Ik merë, ik dhe ta gëzosh. Të falim minderit shumë o shoku Azem. Ska një që. Shdo gabim besa, la e të punë. Ti mos e mbaj mëndje me ti. Qëndroj ju shokve pranë, sepse ata din të shumë. Shokuazem, më kanë vjedhur parat, më kanë vjedhur parat e televizorit. Kjo është të mërshme, u bë kaq kohë që i mbaja. Gjezo, mos i gëllën dhe në një vënd. Kontrolola shumë mirë, Shokuazem. Kanë shpërthyrë kasetën. U bë kaq kohë që s'kemi patur vjedhjen të tjerë. Gjezo, pagojnë dhe moreve shabuja. Lomni. Kontrolomni. Beso! Beso vla, jo. Dhe gjok të ti. As kush nuk të lejon, që të silesht të me shokun, more vesh apoj. Që fa i ka muna shoko zem? Juve e pata ti do gjithë vetë. Dorezat u gjendën atje. Pastaj, gjatë kohës që mua më kanë humbur parat, ai ishte larguar nga vendi punës. Kur unë u tha shokëve, ai ishte i vetmi që u prek. Ti Gjezo, bën shumë mirë që na sinjalizon. Por mos rrumbe. Më ngadal. Këto punë nuk bën fat e fat. Ju keni kujdes. Dhe ne do ta ndjekim të çështën. Faleminderit.
Faleminderit. Nuk e pse flet kështu. E sheh këtë? Kështu jam unë. Besa. Kjo shenjë do të ndalohet për të rjetën. Nuk është ashtu. Profesorin e ke takuar? Jo. Shumë keq. Të shtunën jemi ftuar në shtëpinë e ti me rastin e daljes në pension. Ai ka kërkuar që të vish dhe ti. Ju keni jetën tuaj. Ndjej që jam i tepërt në disjush. Faleminderit, po. Nuk mundem të vi. Pse flet kështu? Ti për atë që bëre u dënove, dhe s'ke pse mendon më. Bile për atë përgjegjësi kemi dhe ne. Ju nuk keni asnjë lloj përgjegjësi. Mase, edhe tani nuk është mirë që porim bashkë. Jam e bindur që nuk po bëj asnjë gabim që porim me ty. Besimi, pëse se ke sjellat dokumentin e shkollës të? Apo kam, këndër më ndalesh? E kam gati, ty a sjell nesër? Mirë, shumë mirë të bësh, ullu. Ore besim, si kur ka numër sa para ande nga ju më duket? Digjo ti? Ty e si më mi shoku në zemë, brigadieri. Do të mësosh ti mua se këtë pyes. Mare vesh apo jo? Edhe djo këtu. Hapsyt. Se po ndodhi gjithë flakën rrugë. Mare vesh. Hajte. Edhe me silla të këtë thash. Mirë. Si. Fornet, konjak, ponç, apo lëngmolle. Nuk do marrje. Thashtë të bizetoni pak. Mirë, vetë se pa hyrit jata. Unë dua që ti të lësh të qetë besimin. Pas ka marrë për sipër, që të ndrejgjish botën, a? Po urdhëroj, fol. Si e ke hallën? Të thash pra për besimin. Aha. Për besimin. Po unë atë e kam shok të vjetër. E njo më parë se sa ti. Si të le tjetun atë, a? Shok, more. Ai nuk ka asnjë lidhje me ty. Ashtu, a? Si e bërë kështu më, dhe të gjithë ditën klube. Unë do të bëjt që të më doj kjefi mua, më të gjove ti. Po, nuk të lëmë ne të bësht të duashti. Shokërija tonë parazitve. Ja. Po të regonë vëndinë. Vedëm pa moral. Pa moral se... Moral... E ke mengut?
Kam ca punë, por e bisedojmë bogës. Erda për ato vëndet e paplëcuar. Në fakt ato posullë, do më cilë njerës të mirë, do si do si punë ati besimit. Që si ishë besimit? Nuk ndrejnë këta njerës, kotë merën me ta. Kushtë të thaftet? Po faktet të regojnë vetë. Parat, dorashkat, prahushin, pse pak të duke në ty? Ti gjokë të ti. Por e shtështyn të ndimosht njeri gjallë. Partia. Ajo më mëson që ta përkrah njeri u i silët mire dhe që punon. Nejqë. Jo, në fakon diqka bisetova me të në telefon, por jo për këta probleme. Pardon. Edhe unë vetë u që ditë? Së më mori mëndja që ju t'ishe shpreu në atë mëndërë. Zeneli modhi një lumë akuzash në besimit dhe unë e qartohë. I thashtë të mos meresh me gjera të tila të pa verifikuar. Zitohet nga në njera, Ivo. Nesë, nesë. Se që është një tip që i vartisit? Dini që? Pikërish nga i duhet të ruhet. Dhe besimin dhe nuk kemi asgjë. Pasha të gjithë. Gëzuar, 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 brigadierin tënë, Azem, e kam patur në zënës, në shkollën e mërëmës. A i murdëroj të vijat e kjo, dhe qëko shpa tjetën, më thënë? Mirë bëri. Kishtë menim shumë të mirë bërë. Më falni për të gjitha shqetësimet që ju kam sjellë. Njeriu mund të gabojë. Rëndësi ka fakti si e kupton ai këtë. Çdo gjë e kalon lehtë kur një fatkeqësi ndjen se ke njerëz të mirë pranë. Atë gëzuar. Ja varë më shokët të në vjetër të burgët. E? Largoni që këtej, ju janë i pirë. Ne, jam fare esë. Aj, aj kujton, se ju keni harruar që i ka qenë në burgë. Në burgë, jeton me mshirën e të tjerave. Unë jetoj me djersën e balit. A jo, për thuja këtyre ti, profesor. Unë të një rrëllën balë. Bajgojnë po të themëse. Largo, largo që këtej. Ti s'mun të heqë shtorë nga hajdu të lako. Dhe prap në pirut s'do përfondoj. Shtorë, maskara. Largo ti, besor. Unë maskara. Po unë të të cujën për një atë profesor. Prap. Pishteni të mbetësh! Ti si kur në dhe fjallën, nga thej që nuk do të përfondojmë këtu. Pas unë s'pa marrë pëjse pëse më keni ndalër në vizet i fjallë. Që ti ka ndalër në brëmë? Rrugës, të kovë atësat të smorë. Që që vërtejtë edhe unë
kisha pjerë ca, po... Ata mara në qafë mu. Një jenë një për tjërë? Jo. Apo njërin. Njërin e një shumë mirë. Pe kemi qenë në burg bashkë, ndoj. Cilin? Një farë pesim shkambi. Po në kantirin të tartë. Digje për ta. E di si që punon. Ati e në kantier kanë humbur ca para. Janë vjedhur. Në base në ndimon me ndonjë gjë konkretë. Se në pëdis një mojnë, së ti tësë. Me qënë se një, pra me. A i duhet në keni përëndën për në tjerë, jësë atje tos. E një shumë mirë në të tipë. E shë bërë huje e punë për ndëri. Ka të lodhën i lartë e poshtë. Afro. Shenjat e gishtrimve në vendin e ngjarjes përputhen plotësisht me këtë kartel. Dhe më thënë, unë si jam dalur për rasin e mbërëm shumë. Nuk është fjalla thjesht për vjedhje. Përse e bërë atë? Forca e zakonit. Forca e zakonit? Mos vallë, forca e zakonit është ty të vjedhësh në vendin ku punon Besimi, të zihesh me të, të flasësh keq për të dhe se fundit t'ja ngarkosh atij fajin. Këtu ka diçka më të thellë. Si gjithmoni për pikëse, të shef. Çfarë është brosh? Një borxh i vjetër. Histori e gjatë. A e tani më kërkoj këtë ndërë. Kush? Spahiu. A i tonë të të shite me qëto kush të besimin marrëna. Dhe ti u zotove, në? Shpesh. Lari borxhësh. Mirë, mirë. Allë si rati pisët e në bërë. Ka dhamë për të gënë? Po për hu që i di vetë, apaj bëhët së të shëfë. Se të është kapterë, gjithë në fuzin forcë. Bërë si dëndër të këtë jenë. I thuaj Margaritës nga ana ime të trashëgohet dhe jetë lumtur. Mirë, mirë. Miru pafshim. Miru pafshim. Mirash, në kokën tënde birë.